Mirë, po të dy këta komponent janë e para ka një qëndrim që faktori ndërkombëtar nuk është se po përzihet. Padyshim. E dyta ka parajykime të mëdha për SPAK-un, për mënyrën se si po vepron SPAK-u. E, shiko, e para punës ka dy gjëra që duhen ndarë. Sigurisht që SPAK-u nuk është i perfeksion, nuk ka, unë nuk di të ketë një prokurori perfekte në botë, as në Suedi dhe as në SBA dhe as në Japoni, apo në Gjermani nuk ka një prokurori perfekte e para dhe SPAK-u padyshim që ka defekte të veta. Kjo është gjëja e parë. Gjëja e dytë është që kushdo që hetohet nga SPAK-u nuk ka qejf të hetohet nga SPAK-u dhe kjo është një problem shumë i rëndë, sidomos për ne shqiptarët. Ne kemi krijuar gjithmonë bindjen që ne i shmangim ligjit, ne nuk pyesim për ligjin, ne jemi vetë ligji, ne jemi sistemi, ne bëjmë sistemin, ne bëjmë ligjin. Politika shqiptare në 30 vite është mësuar që njerëz të fuqishëm të mos preken kurrë nga ligji, të mos hetohen kurrë nga ligji, të mos thirrën kurrë nga prokurori dhe të mos nështrohen kurrë prokurorit. Në Shqipëri ka gjetë belan, po themi kështu në gjuhën popullore, çdo hallëxhi, çdo njeri i thjeshtë i cili kishte probleme me një vi ujë, me kanal vaditës, me çati, me një avlli, me një kudiu me rrahje, me hujë, me vjedhjen e lopë, këta ka përfunduar burgje në 32 vite, por njerëz të fuqishëm, qoftë krimit, qoftë politikës, kurrë herë si ka gjetë gjë e keqe dhe këta padyshim, që kur vjen një prokurorisë së pagu e cila me gjithë problemet e mëdha që mund të ketë, po i thret, po i çon para drejtësisë aqsa është e mundur brenda realitetit ton, sigurisht këtu do ketë turfullima dhe do thonë që këtë që thatë juaj që jo SPAK-u politikë, SPAK-u kështu, SPAK-u kështu. SPAK-u, edhe këtë e di botërisht i madh i vogël në Shqipëri, është prokuroria më mirë në 32 vite. Është pa diskutim më e mirë, më e ndershme dhe më e fortë se sa prokuroria e Lush Dragoshit, sa prokuroria Adriatik Llallës, e Ina Ramës, e Dhorës Sollakut apo e Erben Arkibit, dhe kjo nuk ka asnjë diskutim. Kështu që çdo lloj përpolitje apo çdo lloj zhurmë apo çdo lloj luftë kundër SPAK-ut në gjykimin tim nuk bëhet nga perspektiva sepse këta nuk pranojnë dot hetimet pa drejta. Jo, bëhet sepse këta nuk duan fare hetime. Kjo është çështja. Çështja e sundimit të ligjit është çështje themelore e një sistemi shoqëror. Edhe kur ligji mund të jetë i padrejtë, edhe kur vendimet e institucioneve mund të jenë pa drejta, njerëzit përpiqen ti kundërshtojnë ato vendime në mënyrë ligjore dhe jo në mënyrë kaotike apo në mënyrë anarkike, sepse nëse ti, unë apo dikush tjetër e kundërshtojmë një vendim prokurorie apo gjykate, atëherë këtë drejtë ka kushdo në Shqipëri ta bëjë dhe nëse kushdo e bën, atëherë bie ti në një luftë civile. Aq më tepër politikanët. Politikanët kurrë e kurrës nuk mund të refuzojnë vendime gjykate apo prokurorie. Një qytetar i thjesht, një hallëzi edhe mund të lejohet, sepse është njëri pa mbrojtës dhe e refuzon atë vendim. Por politikani, ministri, deputeti, kryeministri të refuzojë vendimin e gjykatës, kjo nuk ka vend ku të rrij. Kështu që mendimi im është ky që parasisht akuzave, por hetime, ku diun, të sajuara apo të nxitura nga interesa politike, unë mendoj se SPAK-u është shpresa e vetme, me thënë të drejtën, për fat keq, e mundësisë për të patur një Shqipëri më të mirë dhe një zgjidhje të krizës. Ndërkohë që zotja kjo padyshim që nuk e minimizon rolin e forcës në drejtësi. Nuk diskutohet që nëse do të depolitizohen komisionet, nëse do votojnë emigrantët në mënyrë të ndershme, nëse do hapet lista se që duhet hapur, kjo nuk diskutohet që do jetë gjë shumë mirë, do ndihmojë sadopak. Ne jemi nevojtar për gjithçka. Po, e kuptoj. Pra, ka nevojë për çdo absolutisht, absolutisht. Çdo tool të sistemit. Eksakt. Gjithsesi, ndërkohë që zoti Ali Beaj po fliste, në kryesinë e kuvendit është mbledhur grupi parlamentar Bardhi Berisha për një vendim se çfarë do bëjnë në komision. Zoti Bylyk Bashi ka deklaruar më herët se ata nuk bëjnë pjesë, se kanë konsideruar si produkt të pazareve mes Partisë Demokratike dhe Edi Ramës. Mendon se do të bllokojnë edhe këtë komision? Do të çojmë të njëjtat shfaqje? Ata do përpiqen të bëjnë gjithçka që është në të njëjtën gjatësi valëm atë që kanë bërë deri dia, që do thotë ata do përpiqen të bëjnë antipolitik. Smer, do jeni njose e vjetër e mirë dhe elegante politikës shqiptare. Ju e dini shumë mirë që sa herë veprime të tilla e mbën Shqipëri kur nuk ka patur sukses, sa nuk mund të kenë sukses. Këto janë veprime antipolitike. Antipolitika është ajo lloj mënyre të veprimit politik, ku ti pretendon që je i fort, ke drejt me vete, je absolutisht i pagabushëm, absolutisht i mirë, absolutisht i dur, i virtyshëm, dhe kundërshtari është i keq, absolutisht i keq, ai duhet azgjësuar, eliminuar, ai është armiku, tradhtari. Kjo lloj politike nuk bën kurrë hajër. Kjo lloj politike prodhon vetëm fatkeqësira. Edhe ai grup politik që ju sapo that, i Sali Berishës dhe i Gazmend Bardhit, pretendon me britma, me ulërima, me tjera, se ata dhe vetëm ata kanë të drejtën supreme mbi faqet e dheut për të pretenduar që vetëm ata e dinë si duhet të jetë Shqipëria. Vetëm ata dinë si duhet të jetë kodizatorë, vetëm ata dinë si duhet të jetë opozita. E kjo është një smundje problematike dhe fatkeqe për ata që merren në politikë. Politika është ajo fushë për vëmendësinë e zonës ku njerëzit hyjnë aty dhe mendojnë që janë të kufizuar, që mund të bëjnë gabime, që tjetri mund të ketë drejtë.
që un kam interes, o tjetri ka interes tjetër, do duhet të balancohen këto interese, kurse mi interesa, jo personal, interesa dhe shoqërisë. Pra ju jeni e djathtë, un jam i majt, ai është liberale, është konservator, njëri krishter, njëri musliman, dhe të gjitha këto, me lloj maturie, do mund të pa çudim, jo me britmë, sa qose brasim, me ulërasim, që unë edhe vetëm unë, atëherë kemi përfunduar në një situatë para politike dhe kjo është antipolitika. Kështu që ai grupim politik që është mbledhur, që thoni ju, se nuk e di është mbledhur apo jo.